Në këtë bëllë fillet rronë. Por do të them që dim që ka konflikt mes tyre, pyetja është, është ky konflikt për shkak detyrës, apo është ky një konflikt personal? Kjo është ndarja, është ky një konflikt politik, apo është konflikt për shkak të fuqive politike, apo është një konflikt për shkak të fuqive si ministri i brendshëm politik, është atributi, sepse në qoftë se është për shkak të detyrës si ministri i brendshëm, kjo gjë do të thotë. Në fakt, thash burime thonë që ma nxirr dhe një tweetin e Ram.